Drejt shkrimi gjuhës shqipe. Kreu 59. Disa trajta të shumësit të emrave dhe mbiemrave. Shkrimi i nyjes së përparme. Mbiemri i nyshëm që ndjek një kundrin të drejt, të shprehur me një emër në kallëzore të shquar, me nyjen e, kur është cilësor, dhe nyjen të, kur ka funksion kallëzuesor. Ndaj mollët e mëdha nga të voglat. Ngriti dorën e djathtë. Përdorini drejt trajtat e shkurtra të përemrit, por i dua mollët të ëmbla, e ka dorën të mbarë, gënjeshtra i ka këmbët të shkurtra, i ka rrënjët të thella, etj.